Kam shtimin që jemi rikthyer në transmetim, edhe pas hapjes publicitare e tham edhe në fillim, pak që në fillim të emisionit. Po. Jo vetëm zonja Vilca sot që gatoi gjëra të mira, kështu edhe si gjithmonë. Po, drejta. Por do flasim, do vazhdim të flasim për ushqimin, por në një tjetër këndvështrim. Pikërisht për ata abuzimin që bëni ju, sidomos për festa gjatë kreditëve. Jo, pse ti nuk bën abuzim? Unë nuk ha fare të ëmblem onjëri, unë vdes për turshi, unë abuzoj me kripën, me qira fjala. Njësoj. Po sot do flasim për abuzimin me sheqerin edhe të gjithë pasojat e tij. A ditë se do atë bëjnë një parantesë, përpara se të kalim tek e ftuara e cila shumë interesante do nga të regojnë të gjëra për tjetë shumë interesante që do nga shërbejnë. Realisht janë festa, dhe për festa shumë e vështirë të ndalosh së ngrëni e mbërësira, së mbërësirat janë kryefjala, si do mos për të veçlit, por edhe për të rriturit, pëse jo. Po si t'ja bëjmë kina bëndum, kur e të projmë, Engrita Ferrollajna i thot këto sekrete, mirë mëngjesi, mirë se erdhe. Mëngjes, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Kënaqësi të kemi sot. Gjithashtu edhe për mua. U bën kohë që s'ke qenë në këtë studio. U bën ca kohë, ca muaj. Po jo shumë. Jo, ca me muaj, me muaj, jemi me muaj. Me muaj. Gjithsesi na duket, na duket sigurt po. Po mirë zona marrni malli. Ti vet abuzon? Abuzon për festa? Në një çik me ëmbëlsirat? Jemi njerëz të gjithë, sigurisht edhe ushqimi është një nga kënaqësitë e jetës. Po. To jemi janë festa ushqimi, kështu që duam, s'duam nuk e shmangim dot. Sa bukur tha, janë festa ushqimi. Festa ushqimi. Okay. Në fakt janë festa ushqimi, jo vetëm tek neve, se shtrohet me botën. Shtrohet po, tryeza me shumë bollëk, me shumë produkte patjetër. Janë festa që mbledhin njerëzit rreth tavolinës. Tavolina duhet të jetë gjithmonë e mbushur. Edhe pse tre çerku teprojnë edhe vazhdojnë me ditë të tëra. Absolutisht po, sepse sasia e ngrënit aq kemi mundësi të ham, por që kemi atë maninë dhe dëshirën për të pasur sa më shumë. Pjesë e rëndësishme e këtyre festave janë ëmbëlsirat, që janë është sheqeri normalisht. Sheqeri është një, si deri tani kemi demonizuar shumë yndyrën, yndyrat e këqija, ndërkohë që dhe sheqerin e kemi përmendur shumë të dëmshëm, por ka filluar një fushat, ka pasur shumë studime në lidhje me dëmet që sjell sheqeri në organizëm, dhe janë të mëdha. Kjo do të thotë abuzimi me sheqerin. Sheqeri, sepse në sheqerin janë karbohidratet, që janë të gjithë grupi karbohidrateve. Sheqerat të thjeshta dhe sheqerat të përbëra. Okay. Në rastin e kur themi që bën dëm, sheqeri, kemi parasysh duhet të përcaktojmë që është sheqeri i bardhë i tavolinës. Po. Sheqeri i ëmbël. Dhe sasi e tepruar, besoj. Sigurisht, sasi të ka disa... Sheqeri sintetik, li ta quajmë. Apo jo, Sheqeri jo sheqeri sintetik, është sheqeri tavolinë, sheqeri bar, sheqeri në bar, në ëmbëlsirës. Po, jo, sepse në sheqer, në apo në karbohidratet kemi bëjmë pjesë edhe drithrat, që janë misri, gruri, dhe në produktet e tyre. Të papërpunuar, të përpunuar njëkohësisht. Ndërkohë që sheqeri i bardhë është ai që është më i dëmshëm për të gjithë, ndërsa mot t'i dallojmë sepse ka është tendenca tash i për të shmangur një karbohidratet. Po pra, jo desha të them edhe me që thua sheqeri i bardhë, atëherë nëse ne përdorim sheqerin atë që quhet sheqeri kaf. Sheqeri ëmbëlsues, edhe sheqeri kaf, sheqeri është në fund fundit. Por është më pak i dëmshëm. Është më pak i dëmshëm, ka disa është më pak i përpunuar, por sasiat janë gjithmonë të. Pra, gjithsesi mbetet i dëmshëm nëse abuzojmë. Sigurisht. Tani në kushtet kur ne duhet të përdorim sheqerin, do të ishte më mirë ta zëvendësoni me sheqerin sheqerin kaf, por që sasia do të ishte po ajo. Po ajo, e kuptoj. Ka një limit të përdorimit të sheqerit? Ka patjetër një limit të përdorimit të sheqerit, sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, sasia e sheqerit që e shëndetshme, domethënë doza e shëndetshme e sheqerit në ditë, do të jetë deri në 25-30 gram. Në ditë. Në ditë, që do të thotë, le të themi me lugë kafeje, 5 deri në 6 lugë kafeje. Mirë, okay, unë nuk e egzagjerova. Maksimumi një lugë gjysmë për kafe dhe kaq. Nuk e di ti këtë. Por. Thuaj ja pak se nuk e di. Nuk është sheqeri që ti konsumon, ose sheqeri është ka dhe fruta, sheqeri ka dhe sheqeri të thjeshta, ka edhe ku lund themi mjalti. Sasia totale është kaq. Sasia totale në ditë. Ah, okay. Sheqeri të thjeshta, jo karbohidratet, ose karbohidratet që janë drithrat. Duhet të jenë, duhet të përbëjmë 50 deri në 60% të kalorive ditore. Ndërkohë nga këto, vetëm 25 gram duhet të jenë sheqeri. Jo, po t'ia themi rionës atyre që mendojnë që, "Wow, po 5 lugë unë nuk e ha 5 lugë sheqer këtu." Këtë mendova në fakt për moment. Po buka që ha ti për shembull ka prap sheqer. Po sigurisht çokoladat, ndonjë çokoladë mund ta hash. Ëmbëlsira. Po unë ha vetëm çokoladë zezë. Edhe çokoladë e zezë nuk është pa sheqer. Ajo makiato ja që fiti në mëngjes. Çokoladë dhe 30% që ne ka sheqer. Ndërkohë që çdo gjë që neve, edhe fruta, edhe mjalti, do të thonë sasia totale e të gjithë këtyre
produkteve të ëmbla duhet të jenë ëmbëlsira që ne që neve konsumojmë. Mos sqaro diçka, se jam shumë kurioz, më po përmendim. Jo, dua vetëm të përmend që menjëherë pas këtij sqarimi do ndiqim materialin që përpara se të hyjmë në detaje. Sigurisht, por dua të bëj diçka të qartë për shikuesit, se kemi her pas here që përmendim frutat. Frutat të cilat sigurisht kanë glukozën, që është sheqer në vetvete, por fruktozën. Fruktozën, fal, se glukozën, kam edhe glukoza. Fruktozën. Gjithsesi. Është lloj sheqeri gjithsesi. Po. Është i dëmshëm ajsa është sheqeri që kemi ne për ëmbëlsim i bardhi apo është një çik më i asimilueshëm, më, ha? Shiko, fruktoza është prapë në kategorinë e sheqerave të thjeshtë. Domethënë sigurisht është sheqeri i bardhë. Por është sasia, është brenda sasive të lejueshme, nuk bëhet i dëmshëm. Por nga ana tjetër, organizmi frutat, në rastin kur e marrim me fruta, pa. Organizmi ka tendencën të mos e përthith të tërë fruktozën. Nuk e përthith totalisht. Kështu që nëse ne konsumojmë një frut, jo të gjithë sheqerin e frutës që ka fruta e përthith organizmi. Kjo për shkak pjesa për arsye të del jashtë me anë të peçeve. Okay. Kjo për arsye të fibrave që kanë frutat, për arsye të ndryshme që pengojnë përthithjen totalisht të sheqerit, prandaj themi edhe unë e gjithmonë theksoj, gjithmonë e këmbgul që frutat i konsumojmë me gjithë lëkurë, me gjithë fibra. Ndërkohë që nuk është njëjta gjë me lëngun e frutave. Nëse neve konsumojmë lëngun e frutave, kemi marrë më shumë sheqer dhe më pak fibra të kemi hequr në momentin e konsumojmë. Po pra. Kështu që kemi thënë ka edhe rrezikun që të përthitet më shumë sheqer, më shumë sa si sheqeri apo fruktoze nga organizmi. Pra ndryshe është të hash një portokall dhe ndryshe ta shtrydhësh komplet. Ta shtrydhësh një portokall, duhet të bësh 3 portokall për të bërë një lëng frutash. Domethënë sa si sheqeri është ke marrë sheqerin 3 kokrave portokalla në një racion. E kuptoj. Ndërkohë që kur të thash portokallin, nuk i ke hequr atë pjesën e bardhë që ka portokalli, që ajo është një fibra, to janë fibra, të tretshme që janë shumë të mira dhe që ndihmojnë jo vetëm në mos përthithjen total të sheqerit, por ndihmojnë edhe në shumë elemente të tjera të organizmit apo parandalimin e shumë sëmundjeve që tash jemi mos kalojmë nga tema. Jo, dakor, do fokusohemi te sheqeri, se edhe materiali që kemi. Në sheqerit pastaj ka, okay, në rast të materiali dhe pastaj kalojmë në detaje. Për pasojat apo efektet që shkakton në sheqerin në trup, po veçanërisht në tru. Në tru, okay, klipi që do vinë në këtë momente flet pikërisht për faktin e komportimit të trurit me sheqer të tepërt. Të tepërt. Ky e ndjekim bashkë, e ndjekim. Konsumi i sheqerit në sasi të mëdha mund të shkaktojë dëmtim të trurit. Deri tani jemi njohur me disa sëmundje që shkaktohen nga konsumi i lartë i sheqerit te dhëmbët, në gjakë të tjerë, por shkencëtarët amerikan thonë se sheqeri ka ndikim të madh edhe në funksionin e trurit. Sipas një sondazhi nga Instituti i Kalifornisë në Los Angeles, fruktoza, një lloj sheqeri natyral që gjendet në fruta dhe perime, por edhe në pije dhe ëmbëlsira, shkatërron qelizat e trurit dhe çon në zhvillim të sëmundjeve të zemrës dhe diabetit. Shkencëtarët kanë bërë eksperimentet e minjë për 6 javë duke dhënë atyre ujë me fruktozë, një sasi e barabartë me 1 litër lëng për njerëz në ditë. Pas krahasimit të gjendjes mendore të këtyre minjëve me disa që nuk kishin konsumuar fruktozën, rezultoi se kujtesa e minjëve që konsumuan sheqerin ishte e dëmtuar dhe mjaft e dobët. Një raport i publikuar vetëm pak kohë më parë në gazetën britanike Telegraph thotë se për shkencëtarët sheqeri mund të shkaktojë ndryshime në zonën e trurit që kontrollon sjelljen emocionale dhe mënyrën të mësuarit. Diçka pozitive në testimin e bërë nga amerikanët ishte se omega 3, substancë që gjendet shumë te peshqit, mund të përmirësoj kushtet dhe të përmirësoj efektin e sheqerit në trup. Ky fakt u eksperimentua te mint dhe rezultati ishte pozitiv. Ata nuk kishin dëm si në rastin e sheqerit. Po diskutojmë për mandarinat, dakor. Po diskutojmë në fakt për frutat që nuk duhet të abuzojmë, edhe pse janë fruta dhe janë shumë të mira etj. Megjithsesi nuk duhet të abuzojmë. Duhet masa pak edhe ke frutat. Frutat nuk janë ushqime jo kalorike dhe nuk janë me sheqer normalisht, që ato sheqeri i bën dhe kalorike. Duhet të jetë kontrolluar sasia e frutave. Domethënë, gjithë ata të cilët thonë që un kam hequr darkën, ha vetëm frut, në darkë vetëm fruta, s'është se kanë bërë ndonjë më, ë? Jo, nuk është zgjidhja e mirë normalisht. Nëse ha vetëm fruta, nuk varet sasia e frutave që ha. Një kilo mandarina. Një kilo mandarina çdo mbrëmje. Domethënë, nëse një 100 gram fruta mund shkojnë 40 deri në 50 kalori, një kilo pastaj llogaritë. Imagjinoj. Zëre se ke ngrënë një pipë. Si ke ngrënë një vakt komplet. Dhe ke marr vetëm një lloj përbërës ushqyer, ke marr sheqer. Të gjithë kalorinë ke marr nga sheqeri, ndërkohë që në një bark darkë, të ekuilibruar, kalori do t'i merrje nga yndyra, do t'i merrje nga karbohidratet, do t'i merrje edhe nga proteinat. Dhe do t'i jepë organizmit më shumë element makro dhe mikro ushqyes. Kështu që jemi në rastin në orientimin e një ushqimi të njëanshëm, nëse konsumojmë në një vakt vetëm një lloj ushqimi. Nga ana tjetër sheqeri jo vetëm i frutave, por sheqeri të gjithë, sheqeri në total
dhe mbi konsumi sheqerit shkaktojnë shumë probleme në organizëm. Cilat janë? Ndalemi pak. Është parë që kam probleme, është sheqeri që quhet vrasës i heshtur i trurit, sepse dëmton dhe janë bërë studime që sheqeri çon në plakën e dëmtimin e trurit deri në demencë. Në fakt e përmendi edhe klipi me të drejtën. Sheqeri shkakton problemet kardiovaskulare. Të zemrës, që sheqerët kur në metabolizmi i sheqerit kthehet në trigliceride në organizëm. Që trigliceridet pastaj janë ngjyrë në gjak, veshin në të gjaku dhe krijojnë probleme tensioni, probleme të sëmundjeve të zemrës. Është parë që sheqeri është shumë i dëmshëm në rastin diabetikëve, por edhe ka tendencë të shkaktojë diabet. Okej. Ndalemi vetëm pak këtu, sepse ajo që e përmendëm edhe pak më parë gjatë fillimit të emisionit. Kemi lexuar që këto festa, për shkak të konsumit edhe të tepërt edhe abuzimit, shumë njerëzve të cilët janë të predispozuar për diabet e zbulojnë pikërisht pas festave, pas këtij abuzimi marramendës që bëhet me ëmbëlsirat, zbulojnë që në fakt janë të sëmurë me diabet. Sepse janë festa që nuk abuzon vetëm ëmbëlsirat, abuzon me sheqerin, abuzon me yndyrën, abuzon me proteinat, abuzon në total. Dhe kështu që ka tendencë të shfaqen normalisht edhe problemet e sëmundjeve të ndryshme. Prandaj dhe madje ka edhe shumë raste urgjence natën e vitit të ri në tension, hipertension, hipoglicemi edhe në raste personave që vuajnë nga këto. Prandaj le të themi që një kategori që duhet të shmangin ëmbëlsirat ose paktën mos e teprojnë janë ata që mund të jenë të predispozuar. Edhe ushqimin edhe kripën. Problemet që kanë personat që vuajnë nga hipertensioni, personat që vuajnë nga diabeti, personat që kanë probleme të ndryshme, edhe tumore të ndryshme. Sheqeri është një ushqyes i qelizave tumorale. Po. Mendohet që shkakton. Nuk ka një studim që të lidhi shfaqjen e tumorit me konsumin e tepërt të sheqerit. Por personat që kanë probleme tumorale duhet kategorikisht të eliminojnë sheqerin, sepse janë ushqyes të qelizave tumorale. Këto festa mund të quajmë shumë mirë, pse të quajmë festat e fundvitit, të quajmë festat e abuzimit. Janë festat e abuzimit, megjithatë ne kur flasim për probleme, nuk flasim për një ditë feste. Patjetër. Ne flasim për zakonet ushqimore, nuk flasim për kështu. Sepse vërtet sheqeri është shumë i dëmshëm, por nëse ne festojmë një ditë, nuk na shkakton, sepse organizmi ka aftësinë ta vetë pastrojë apo të ekuilibrojë teprirat. Bëhet problematike në rastet kur kjo është e përhershme apo kur është zakon ushqimor i përhershëm. Sepse sheqeri nga natyrë ka tendencën, është pashë ka tendencën të krijojë edhe varësi. Njësoj si kurse drograt. Po, po. Kështu që duke krijuar dhe varësin, abuzimi me sheqerit është i përditshëm. Nga anë tjetër, sheqeri është parë që ka tendencën të obezitet. Të qojnë drejt obezitet. Të shkaktoj, po, patjetër. Kjo jo vetëm për shkak të kalorive. Sepse nëse ne konsumojmë sheqer dhe eliminojmë sasinë e tjera të kalorive dhe brenda sasisë kalorive ditore jemi brënda normave të shëndechme, nuk rezikojmë obezitet. Por sheqeri ka tendencën, konsumimi sheqeri përthithet shumë shpejt në gjak, dhe shkakton prodhimet e prit të insulinës, sepse insulinat është hormoni që tenton të reguloj nivellet e sheqerit në gjak. Në momentin që ndjen që kemi sheqer të shtuar në gjak, tenton të uli. Ulja e sheqerit në gjak në shkakton uri, në shkakton oreks, kështu që rezikojmë të hamë më shumë. Pra sheqeri është një ngacmuesi i oreksit dhe konsumojmë ushqime të tjera. Sa më shumë përdorim sheqer në një farë mënyrë, kemi edhe më shumë oreks. Edhe më shumë oreks. Për shkak të gluhativeve të prodhimit të insulinës në gjak. Tani ndalemi pak te fëmijët. Besoj të paktën se një nga gjërat më të mira që mund të bësh, sidomos në mjekësi, është të parandalosh, më mirë të parandalosh se sa të kurosh, është shpreha e famshme. Është e vërtet që nëse fillojmë me fëmijët që kur janë foshnje, duke mos e përdorur fare sheqerin, duke qenë se edhe qumshti i gjirit përmban sheqer, për shkak edhe të ushqimit që konsumon vetë nëna, mbase mund të evitojmë që kur të rritet ky fëmijë të përdorit, domethënë mund ta shmangim këtë përdorimin e tepruar të sheqerit? Si mendon? Ushqimi i njeriu fillon që në barkun e nënës, madje jo vetëm që fëmijë. Dhe deri në moshën 2 vjeç për një fëmijë duhet absolutisht të ndalojmë përdorimin e sheqerit të shtuar.
Tot fare në asnjë gatim. Të eliminojmë totalisht sepse është shumë i dëmshëm për fëmijët. Por edhe gjatë jetës, duhet ti shmangin të gjitha, fëmijët kanë tendencën e sheqerit. Po, kanë vetë të tjetë. I duan gjërat e ëmbla, çokoladat, është vërtet, biskotat. Kanë tek çokoladat, ke snekët e ëmbël, pijet me sheqer dhe me gaz. Edhe nga ana tjetër, janë të dhe të bombarduar nga marketingu i këtyre produkteve. Sepse gjithmonë më shumë strollohen dhe bëhen më të bukura dhe më atraktive për fëmijët. Pastaj edhe me këto pjesën e këtyre karton animatëve me personazhet e veta që i gjen në çdo qese patatinash apo në çdo qese sneku, është bëhet akoma më rrezikshëm. Ose bëhet më të rrezikshme për fëmijët, por absolutisht. Shumë vende kanë për të parandaluar konsumin e me tepri të sheqerit, kanë bërë një politikë të rritjes së taksave të produkteve të pijeve me sheqer dhe me gaz që janë një nga furnizuesit kryesor të themi të sheqerit me tepri në organizëm. Kështu që është shumë e mirë që fëmijët, prindrit ti mbajnë sa më larg sheqerit fëmijës. Se i dëmton edhe procesin e rritjes dhe të trurit, dhe të zhvillimit normal të trurit. Po, pakse pam edhe pak më parë efektet që shkakton sheqeri në tru. Shiko. Me qëmit e festat besoj ti do të flasësh për dietat se është parë edhe që sheqeri shkakton dhe plakje. Sepse vetë sheqeri pengon përfitjen e disa elementeve, e disa vitaminave. Kështu që vitamina C është parë që pengon prodhimin e kolagjenit që shkakton ruajtjen nga plakja, kështu që ose rrudhat të fytyrës, rrudhat të lëkurës, ka një studim që e lidh për konsumimin e tepruj të sheqerit me shtimin e rrudhave le të them. Shiko, zoti i madh. S'ka më sheqer që nesër. S'kemi shpëtim. Shiko, duam të ndalemi pak se sigurisht ne po flasim për sheqerin, por edhe për efektet negative që ka dhe rezultativisht të shkon mendja tek dietat të cilat janë anti-sheqer. Ekziston një dietë të cilën ne do ta shohim pak bashkë edhe me një klip pra të përgatitur i cili se i lidh të dyja elementet, të ato që thajë ti që sheqeri ushqen qelizat kancerogjene, por edhe për sa i përket uljes së peshës, dieta ketonike ose keto diet që quhet ndryshe, është kjo keto diet është bërë shumë e famshme, do të themi se mos kohët e fundit. Në vetvete eliminon nga trupi i njerëzit karbohidratet, që një ndër karbohidratet kryesore është edhe sheqeri. E ndjekim pak bashkë, më pas e komentojmë, e shohim pak klipin tonë. Zakonisht, një dietë ketonike përbohet nga 75% yndyrna, 20% protein dhe 5% karbohidrate. Por, këto proporcione mund të ndryshojnë varësisht nga rekomandimet e doktorit apo nutricionistit tuaj. Qëllimi i dietës ketonike është minimizimi i konsumit të sheqerit dhe karbohidratave të cilat konvertohen në sheqer në mënyrë që trupi juaj të futet në një gjendje metabolike që quhet ketoz. Kur futet në këtë gjendje, trupi e shfrytëzon yndyrën për energji në vend të glukozës. Premisa e dietës ketonike është se qelizave kanceroze ju nevojitet glukoza për të rritur dhe mbijetuar, e pasi karbohidratet të shndërrohen në glukozë, atëherë, duke i zvogluar nivelet e glukozës në gjak përmes kufizimit të karbohidratave dhe sheqerinave, ju mund t'ja ndaloni qelizave kancerogjene burimin e energjisë me anë të kësaj diete, gjë e cila i shpia ato të vdesin nga uria. Në fakt, sheqeri kontribuon edhe në sëmundje të tjera kronike, si sëmundjet kardiovaskulare dhe diabeti. Pasi që qelizat kancerogjene shumë fishohen dhe rriten përmes sheqerit, një dietë e cila në mënyrë drastike e redukton atë në forma të tjera të karbohidrateve mund të jenë efektive në parandalimin dhe luftimin e qelizave kancerogjene. Por ka edhe përfitime të tjera shëndetësore të dietës ketonike. Nëse veç e keni vendosur të provoni dietën ketonike, atëherë duhet të keni parasysh se kjo dietë është e mahnitshme, pasi që ju ndihmon të humbisni peshë. Dieta ketonike gjithashtu e redukton inflamacionin dhe e përmirëson ndjeshmërinë e insulinës. Është e mirë në menaxhimin e atakeve epileptike, e rrit kolesterolin e mirë të tjerë. Por cilat janë ushqimet që përfshihen në dietën ketonike? Peshku dhe prodhimet e tjera të detit si dhe mishi. Tek yndyrnat e shëndetshme futet vaji kokosit, vaji ulliri dhe avokado, ndërsa tek perimet me pak karbohidrate futen asparagu, brokoli, lakra dhe spinaqi. Tani unë vërej që ti e totalisht kundër. Se po komentonim ndërkohë që ta shpjegojmë dhe publikut pse e tha Albani këtë, po e komentonim ndërkohë materialin ndërsa e shihnim bashkë me Etelidën. Materialin se kam bërë unë, e kam gjetur vërdall. Jo, natyrisht është. Fakte shkencore që nuk mundi, nuk i prodhon ti, si skuqtohet. Dhe prandaj jemi këtu. Po. Për ta mbështetur se jo materiali. Shumë drejt. Atëherë, dieta ketonike është një dietë e njanshme. Pse quhet ketonike?
quhet ketonike nga produktet e metabolizmit që provon. Një dietë proteinike, një ngarkuar me proteina, metabolizmi apo djegja e proteinave në organizëm prodhon si rezultat ketone. Ketone janë ca element që shkak që dalin nga djegja e proteinave. Okej, okay, nga kamar emrin dhe dieta. Nga kamar dhe. Prandaj dhe kamar, sepse prodhon ketone me shumicë, sepse ka sasi të shtuar proteinash. Ketone, çfarë janë? Ketonet janë disa radikale të lira. Janë mbeturina të metabolizmit që janë helme normalisht. Duke qenë helme, shkaktojnë probleme të tjera në organizëm. Shkaktojnë dhe unë prandaj doja të kundërshtoja sepse thot dieta ketonike, thoshte materiali, është një parandalues i sëmundjeve tumorale. Ndërkohë që ka studime pafund që mishi i kuq apo tepria e konsumit të mishit është një nga faktorët e shkaktarët e tumorave. Që ne kemi përmendur shpesh dhe ne gjithmonë e theksojmë që mishi i kuq një maksimumi 1 deri në 2 herë në javë dhe pa, i pastër nga yndyrnat. Nga dhjamrat. Jam rahat një herë në muaj e përdor. Kështu që për ne dua ta shpjegoj. Nga ana tjetër, eliminimi i karbohidrateve. Karbohidratet është janë burimi kryesor i energjisë. Domethënë janë karbohidrati është karburanti ynë. Karburanti i organizmit ton. Me karbohidrate, truri ekskluzivisht ushqehet me glukozë, që përfitohet jo nga sheqeri thjesht, mos i ngatrojmë gjërat, nga karbohidratet që janë në produktet e grurit, misrit, të gjithë drithrat, patatja, karbohidratet e përbëra quhen këto, që kanë amidon. Po. Të gjitha këto dhe të sa më pak të përpunuara, që do më thënë ti ha me krunde, ti ha të pa, jo bukën e bardhë, jo bukën e zezë, bukën okay. Me krunde. Krunde po. Jo drithrat e përpunuar të pastruar, por drithrat e sa më të papërpunuara, sa më natyrale të papërpunuara. Okay. Këto janë të pasura me fibra, me energji dhe me vitamina, kripa minerale, vitamina, të cilat ndihmojnë vet fibrat, vet krundet, të themi, ta thënë më thjesht, ndihmojnë në mos përthithjen total të sheqerit, që ka vet karbohidrati. Okay. Kështu që kjo ndihmon në ruajtjen e ekuilibrit të glicemisë në gjak dhe parandalon edhe ato problemet e tumoreve. Sepse nuk është sheqeri i karbohidrateve apo i drithrave që ushqen qelizat tumorale. Po, është ai sheqeri i bardhë. Sheqeri i bardhë që përfitet shumë shpejt në organizëm dhe që direkt shkon në gjak. Ndërkohë, sikur se thash për dietën ketonike, shkakton një lloj ndryshimi të komplet reaksioneve kimike në organizëm. Pra, bën një deformim të reakcioneve dhe metabolizmit të organizmit. Pra, ndërsa deformon në mënyrën e reaksionit komplet rrugën e metabolizmit të organizmit. Thash, sheqer, organizmi ka nevojë për energji. Po. Energjia e merr nga karbohidratet ekskluzivisht dhe nga yndyrnat. Po. Por yndyrnat duhet i kemi të kontrolluar në organizëm, sepse janë element që çojnë yndyrat në gjak, kolesterolin e të tjerë. Kështu që janë dy elementët, karbohidratet dhe yndyrat, të gjithë janë burim energjie, por proteinat janë dhe ndërtuese në organizëm. Kështu që në momentin që neve heqim karbohidratet, organizmi ka nevojë për energji, për karbohidrate. Do shpërbëj proteinat për të siguruar energji. Dhe në momentin që mbaron energjinë e proteinave që merr nga ushqimi, do konsumoj proteinat e trupit. Domethënë do filloj të konsumoj muskulin. Po. Prandaj dhe përdoret për të rënë në peshë, sepse nuk bie masa dhjamore, bie masë muskulore, humbasi masë muskulore, çka çon në ulët e metabolizmit. Nga ana tjetër, thash efektet e konsumit me tepri të proteinave, që shkojnë në prodhimin e ketonave, dëmtojnë veshkat. Dhe gjithmonë, unë nuk e di nëse keni informacion, po kush ka provuar të ndjeki dieta ketonike, qoftë Dunkani, qoftë kjo që u përmend tash, sepse edhe Dunkani është një nga dietat ketonike. Aha. Ka pasur edhe raste vdekje me dietën Dunkani, ashtu është në popa. Gjithmonë rekomandojnë të shoqërohet me sasira të mëdha uji, të pinë sa më shumë ujë. Po. Arsyeja pse rekomandohet është pikërisht për pastrimin e këtyre ketoneve në organizëm. Për largimin e tyre. Për pastrimin e këtyre. Nga ana tjetër, konsumi kaq i madh i ujit dhe kjo pastrimi artificial i trupit ngarkon punën e veshkave, sepse veshkat duhet punojnë dy fish për të pastruar elementët
helmues që kanë organizëm. Mbi ngarkesë e farmerit. Prandaj gjithmonë rekomandohet një ushqim, një dietë e ekuilibruar, që do thotë, kemi të gjitha grupet e ushqimeve në raporte që organizmi ka nevojë. 50-60% nga protein, nga karbohidratet, 30% nga yndyra, që këto duhet jenë kryesisht yndyra bimore, dhe rreth 20% nga proteinat. Rekomandimi i proteinave, sepse duhet të ndalem këto proteinat. Po. Vetëm shkurt lutem themi limit. Po. Proteinat rekomandohet të konsumohen 0.8 gram për kilogram të peshës trupit në ditë. Oh. Goxha. Ndërkohë që tendenca për të bërë masë muskulore mendojnë personat e painformuar që duhet të konsumojmë sasi të mëdha proteinash për të bërë masë muskulore, ndërkohë që jo, kush kryen aktivitet fizik intensiv për të rritur masë muskulore, harxhon energji dhe energjitë mund të siguroj më mirë vetëm nga pjesa e karbohidratet. Karbohidratet, okej. Sa teme gjerë që paska që... Jo, natyrisht, kam shtëpi që kërkon sërish diskutim dhe ha shumë debat, po gjithsesi besoj, më e mira është ky balancimi që sa po përmëndi e Enkelejda. Balancojnë i të gjitha... Këto janë debate, nuk kanë fare debat, sepse këto janë të nëndë shkencës. E kuptoj. Unë thjesht citoj shkencën, nuk bëj debat në asë një loj studimi, apo praktikimi tjetër. Është thjesht e janë të nëndë shkencore për dëmët dhe për të mirat e gjithsesi. Më e fjalën që vitin tjetër do bëjmë një tematik për të hedhur poshtë dietat, disa prej dietave. Patjetër. A? Se jo, se në fakt këtë doja ta thoja këtu, në internet, sidomos në internet bombardosh pafund me reklamimin e këtyre dietave. Tjetër të premtoj edhe shikuesit që do bëj një listë dietash, të cilat ne të dy bash, ne të tre bash, do t'i hedhim poshtë ose ti do t'i vlerësoj. Mirë? Ose do të bëjmë vetëm dieta ushqimi ekuilibruar, nuk ka dietë. Është ushqimi ekuilibruar, është një ushqim regjimi shëndetshëm. Mos abuzoni, qëndroni në ekuilibër, sidomos gjatë festave. Që knaqni dhe organizmin edhe shijen, edhe nuk krijoni probleme psikologjike. Është vërtet është kjo. Ha, vërtet është kjo. Shumë faleminderit. Faleminderit që ishe me ne. Ndërkaq duhet të kalojmë më një herë në publicitet. Shkojmë reklama.